janë produktet që nuk duhet i fusni kur në frigorifer. Disa produkte ushqimore duhet të mbahen në frigorifer pasi do të myken ose prishen shumë shpejt, veçanërisht në nxehtësinë e verës, por ka disa artikuj që nuk ka nevojë të mbahen të ftoft fare. Duke përfshirë disa sende ushqimore që shumë njerëz i mbajnë në mënyrë të panevojshme në frigorifer. Nga pieprat tek domatet. Instituti i Mirëmbajtjes ka përcaktuar ushqimet që ju nuk keni nevojë që t'i ruani në temperatura të ftohta. Shkruan Daily Mail. Dhe nëse e keni mbajtur kafe në frigorifer, atëherë është koha ta nxirrni jashtë dhe ta vendosni përsëri në dollap. Disa nga këto produkte janë: avokado, kafe, hudhra, pjepër, domatet, buka, keku dhe qepët.